Rruganga ure e matit rëshen është degraduar plotësisht në të gjithë gjatësinë e saj. Në këtë segment rrugor, vjetre se mungojnë mirëmbajtja dhe investimet për riparimin e dëmtimeve apo rëshqitjeve të tokës. Grupat e mëdha janë shfaqur kudo në për Karexhat, ku ka çarje të asfaltit dhe çdime. Sa herë ka rreshje shirash balta mbulon gjithë rrugën në mungesë të funksionimit të kanaleve kulluese. Gjatë të vëzhgimit tonë për këtë aks rrugor, askund nuk ndeshëm qoftë dhe një punonjës mirëmbajtjeje. Ndërsa drejtuesit e mjeteve shprehen se më shumë tani për rregullimin e rrugës ure e matit rëshen, presin nga media që ta publikoj këtë turp infrastrukturor me shpresën se ndonjë institucion përgjegjës kujtohet për të investuar seriozisht dhe urgjentisht. Rruga, si që shikoni vetë, rruga është cëpë, ju duhet boni më shumë. Të transmitoni më shumë nga rruga dhe të paraqitni një diçka që tjetë edhe pak për komunitetin, sepse ne s'kina ku të shkojmë më shumë, tu kina ngellë. Kopni duhet shkojmë votime, por duhet kërkojnë edhe pak për vete edhe të nabojt diçka shtetit. Është turp edhe fatkesi për ne, në kitë vend që jena edhe në kitë mjedis natyre që kemi dediku. Si që shprehen edhe banorët kjo rrugë pëvuan për mirëmbajtje, ndërsa kamionët e tonazhit të rënd që transportojnë krom, janë ato që kanë dëmtuar mësë shumëti aksin rrugor në fjalë.